Mirë të dashur, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin Pantheon si çdo të mërkur ku kemi takimin tonë të përbashkët. Do të flasim për letërsi sot, e ku ka më bukur se sa ti referohesh, letërsisë arbëreshe. Do të flasim për Zef Seremben. Një poet shumë i shquar, të gjithë e pëlqejnë në fakt, kush nuk ka dëgjuar dhe nuk ka lexuar nga rreshtat në botimet e tij, ku në fakt të pakta janë botimet kur ai ishte për sgjallje, më pas do të merrnin dhën edhe fama e Zef Serembes. Përmes materialit biografik, ne fillimisht do të ndjekim jetën dhe veprën e Zef Serembes. Një jetë e trazuar, madje mund të quhet edhe si poeti më fatkeq. Është liriku më i shquar i romantizmit arbëresh. Ne përgjatë minutave të emisionit do të flasim për gjatë për poezinë e tij, do të flasim se kush kanë qenë tre dashuritë e Serembes, një dashuri po ashtu konkrete, një vashës për cilën ai pati ndjenjën më të fortë, por që pati një fat tragjik. Ndiqni fillimisht insertin biografik, më pas në studio do ju prezantoj me të ftuarit, sikurse përgjatë emisionit ju do të ndiqni edhe disa interpretime nga një studente e klubit të dramës. Përsa i takon letërsisë arbëreshe. Zef Serembe është liriku më i shquar i romantizmit arbëresh. Ai lindi më 6 mars 1844 në fshatin arbëresh Kozmo Albaneze, ose Strigari, siç i thoshin vendasit, sipas qytetit Struk, prej nga vinin të parët e tij, në krahinën e Kozencës. Fshati i tij shtrihej mbi një kodrin të bukur përball detit jon. Baba i tij Michelangelo mori pjesë në revolucionin e vitit 1848 kundër dinastisë së Bourbonëve. Kur u shua kryengritja, ai mbeti arratisur maleve, ndërsa familja e tij varfëroi pa mas. Në fund, kur kishte rënë shumë nga shëndeti, ia falën jetën. Zef Serembe fëmijërinë e kaloi në një skamje të madhe. Mësimet e para i bëri në Shën Adrian, ku pati mësues Deradën, me të cilin pastaj u bë mik. Derada ndikoi tek djaloshi me talent për themelimin e ndjenjes së atë dhe dashurisë, të cilën e kishte trashëguar edhe nga familja. Në kolegj i shfaqet një sëmundje e rëndë, e cila ja dëmtoi edhe sistemin nervor. I shtrënguar nga sëmundja dhe nga varfëria, e braktis kolegjin dhe kthehet në fshat. Më vonë, më 1860-ën, i vazhdon mësimet e ndërprera në Rozano dhe në Carigliano Calabro. Më 1869-ën, Serembe do të punoj si sekretari bashkisë Strigarit. Ai ishte i një natyre të shqetësuar, me një temperament të veçantë prej njeriu dhe krijuesi. Shpirtin e tij të revoltuar prej poeti, e tronditi më shumë edhe dashuria e pafat që pati me një vajzë të varfër arbëreshe. Vajza për shkaqe ekonomike mërgohet me prindrit në Brazil dhe atje vdes. Në vitin 1875, Serembe shkon ta vizitoj, por e gjen vetëm varrin e saj. Me një rekomandim të Dora Distrias, me të cilën kishte miqësi, pranohet tek perandori i Brazilit Dom Pedro, por duke par luksin dhe mjerimin e atjeshëm, largohet prej andej. Duke u kthyer me anije në vendlindje, afër bregdetit, ajo shkatrohet. Serembe zbret në Cadix të Spanjës, dhe pastaj në këmbë dhe i spilitur shpirtërisht, kthehet në Spanjë, Francë dhe Itali, ku dhe i humbën një pjesë e madhe e dorëshkrimeve në rrethana që shpjegohen në disa variante. Sërish kthehet në Strigari, duke parë gjendjen e rëndë të fshatit, e cila nuk ishte ndryshuar fare, niset prapër në Brazil. Dhe atje, në San Paulo, vdes më 1901-in. Zef Serembe ishte një poet i madh lirik. Ai shkroi poezi, poema dhe drama. Plot poezi, të cilat i krijonte edhe i humbiste. Shumë prej tyre janë ruajtur nga miqtë e tij. Veprat e tij më të njohura janë poezi italishte dhe këngë origjinale, Ushtari i kthyer, baladë lirike, sonete të ndryshme e të tjerë. Poezitë e tij për herë të parë i mblodhi dhe i botoi nipi i tij, Kozmo Serembe, në Milano në vitin 1926 me titullin Vjersh. Në poezinë e tij, Serembe trajtoi motive të ndryshme. Shquajmë sidomos motivin patriotik, erotik, meditativ e të tjerë. Meditativ e të tjerë. Ishte
ishte kjo biografia e Zef Serembes, i lindur në vitin 1844 dhe i ndar nga jeta në vitin 1901. Me mua në studio për të folur për këtë autor, ju prezentoj fillimisht me pedagogun dhe shkrimtarin zotin Sadik Beko. Përshëndetje profesor, mirë se erdhët. Po kështu me mua në studio është Rivjen, fakt për disa të nere, dhe pedagoge Lili Sula. Përshëndetje. Përshëndetje. Profesor, e nisë bisedën me ju. Flasim për një autor të madh, një poet të madh. Pse merr pikërisht për caktimin liriku më i shquar i romantizmit arbëresh, për ta trajtuar si koncept? Po, ta vendosësh Zef Serembe në kuadrin e letërsisë arbëreshe është vendi i tij. Ai ishte një poet i shquar i letërsisë arbëreshe i gjysmës së dytë të shekullit 19, autor në një kohë ka jetuar bashkë me Deradën, i cili ka qenë mësues i ti në kolegjin e Shën Adrianit, ka qenë dhe miku ti më vonë, i Zef Serembes. Po, në këtë kohë ka krijuar edhe Gabriel Dara, pra ka krijuar edhe Derada, e krijusi i tretë mbas këtyre për nga rëndësia, është pikërisht Zef Serembe. Zef Serembe, në ndryshim nga Derada dhe nga Dara, e quajnë poet lirik në mënyrë të veçantë, është se ata ju drejtuan më shumë poemës, dhe ka qenë një poem herë lirike, si që ka qenë për shumë poema Milosao, ose kanë qenë poemat e tjera, kënë nga Serapina Topisa, po Skënder Beu i Pafan, që kanë qenë poema me shtratë paka shumë historik, në fakt i flisnin ditës, po merrnin motivet nga e kaluara, nëse kështu ka qenë komplet, për shkak kënga e Sprasme e Balës, merrte një ngjarje nga e kaluara për t'i folur sigurisht aktualitetit edhe Shqipërisë që po krijohej, këto ishin temat, ndërsa Zef Serembja nuk e kishte shtatin e një poeti intelektual, nuk krijoi tablo të mëdha historike, personazhe, por ai u drejtua lirikës. Kur themi lirikës, ndjenjave dhe mendimeve të njeriu, pra introspektiv, pasqyrës së thellësisë së mendjes së njeriu. Do t'i trajtojmë me një fikto, por profesor, për mos ta kaluar, përmendët Deradën. Po. Njohja me të fillimisht ka qenë pasi ka qenë mësuesi i tij Derada. Po. Më pas u bë edhe miku i tij. Po ku ndikoi Derada tek Serembe? Se ne folëm për dallime, po ku ndikoi fillimisht? Dikur ishte ishte një frym e tërë e kohës, e cila nga intelektual dhe breshte, një nga cilë ishe Derada vetë, ata undikuan, ishte revolucioni ju bën në Itali kundër Bourbonëve, dinastia Bourbonë tiranike, ku babai poetit ka qenë i dënuar me vdekje. Ka qenë një lëvizje karbonarëve, një lëvizje e këtyre kryengritësve italianë, është përfshirë Deradën atë, dhe Derada është fshehur në këtyre. To kanë qenë ngjarje historike, pastaj dole në Garibaldinët, që lëvizje që e përqafuan arbëreshët, dhe thonë vetë poeti ka qenë nërë këta që ka shkruar, dhe vetë të tjerë arbëreshë kanë shkruar. Sigurisht, pra tematikat e daljes nga një tirani, dhe daljes nga një lloj robërie shoqërore, po dhe robërie në rastin e Shqipërisë, një robërie politike, pra dalje nga një sundim, ishin temat e shlirimit, temat e koha e krijimit kombeve, po krijohet Italia, në Shqipëri do të krijohet Shqipëria. Këto tema i kishte rrahur Derada, kishte të bërë hyri, erdhi dita e arbrit, të shlirohemi, dhe më thënë. Edhe, ndërsa Serembja nuk merre me të kaluarën. Serembja në ndryshim është poeti, mund të themi, që merë tema aktuale. Personajet e të janë Domenico Mauri, ishte i gjallë, Pietri Riani, ishte i gjallë Andeja, është Ali Pashte Pelena, kishte për shumë një 20 vjetë që kishte bdekur, 20 vjetë që kishte bdekur, po prapi ishte, ishte Koroneu, një heroj i revolucionit grek, pra ishte Elena Gjika, ishin personaje të gjallë, si tuash a ju drej, mund të them e quajnë poet në ndryshim nga tjerët, poet i temës aktuale, në kur flasim për politikë. Pra, ka ndikimin, sepse janë temat të gjitha të shlirimit, temat e rilindjes, temat e Shqipëris, e dashuris për atë deun e shkuar, e dashuris për atë deun e endruar, e shlirimin nga Turqia, por janë, edhe këto janë temat përbash këta. Vjen tema e dashuris, pastaj këtu kemi edhe të tjera gjëra. Po të flasim për të imësisht. Profesore, në fakt, fëmiria, që në mos të ndalemi me detaja, aty ka qenë e vështirë, sigurisht, por goditjet më të mdhaja dhe të parën
e mori në gjatë kohës që ishte në kolegj, u godit nga një smundje e rëndë, ndikoi negativisht në sistemin nervor. Sa ndikim pati tek, le të themi, muza e Serembes? E dashur Nisida, unë jam me parimit që jeta nuk ndikon shumë në krimtarinë e autorëve, por Serembe është një autor specifik ku elementet biografik të jetës së autorit, pra të jetës së poetit, kanë peshën e vetë specifike në formësimin e poetikës së tij. Madje shpesh krimtaria e Serembes, krimtaria poetike e tij ka nota autobiografike. Sigurisht përveç jetës së vështirë në Strigar, përveç kolegjit, përveç po themi një jetë përgjithsisht të vështirë me ëndrrën për të parat dheun, me një përkupim po themi social e tjerë. Këtë Serembe ka ndikuar shumë një dashuri vërtet jetësore, një dashuri siç gjithë të rinjt në adoleshencën dhe në rinë e vetë, ka pas një fshatare, një të dashur nga Strigari, cila migroi me prindrit në Brazil, dhe kjo ka mbetur një histori e famshme. Iriu Serembe u vu në kërkim të së dashurës dhe shkoi në Brazil. Dhe rrugës në kthim dhe rrugës në vajtje, duke presupozuar që jemi në vitet 1000, në gjysmën e dytë, po themi, të 800-s, humbi dhe një pjesë të madhe të dorëshkrimeve dhe studiosit thonë që kaloi përsëri një fazë depresive ose kaloi përsëri shqetësime psikologjike, të cilat për mendimin tim këto lloj shqetësimesh psikologjike nuk e kanë rënduar vetën e Serembes, por e kanë dhënë një notë psikologjike, një notë shumë të bukur artistike, i ka dhënë një gjurmë artistik veprës së autorit, duke dhënë pikërisht të shqetësimin, ankthin, shqetësimin për të dashurën, largimin, ngjyrat e errta të poezisë. Pra, është rasti kur jeta e autorit, biografia ndikon për mendimin tim në rritjen cilësore artistike të poezisë së poetit. Këtu ai u godit dëshpërimisht pasi edhe vajza pati një fund tragjik, ajo vdiq në Brazil për arsye migrimi, për arsye ekonomike emigroi në Brazil, madje ai u përball atje vetëm kur u gjend përpara varrit të vajzës, aty mësoi edhe që nuk ishte më në jetë. Këto gjitha këto ishin goditje. Nga pikpamja artistike këto transfigurohen në poezi, në art. Dhe ndodh shpesh që një njerëz që ka një jetë trazuar dhe me shumë goditje, ndodh që në pikpamje artistike ti transmetohet i përcjell shumë bukur. Unë besoj që pikërisht këto element të shqetësimeve biografike kanë ndikuar për rritjen e nivelit artistik. Madje për ta diferencuar Serembën, ashtu siç tha dhe profesori, nga autorët e tjerë të rilindjes arbëreshe dhe të rilindjes shqiptare, është i vetmi autor që në gjysmën e parë dhe të dytë të shekullit të 18-19 merret me dashurinë, po merret me dashurinë e dashurisë të tij, duke e larguar, duke veçuar dashurinë dhe erosin ose dashurinë për vajzën nga dashuria për atdheun. Madje dashurinë atdheut ka një natyrë, siç tha profesori, të stilit të heroit të ditës, aty heroi çlirimtar të ditës, duke mos interesuar periudha e Skënderbeut, patosi në kuptimin historik të fjalës e tjerë. Dhe për ta mbyllur e modernizon pra lirikën tonë arbëreshe të periudhës romantike. Profesor, ne folëm për humbjen e dorëshkrimeve, por ka patur teza të shumta se si kanë humbur këto dorëshkrime. Ndonjë të vërtetë, a ka apo ndonjë tezë më të pranueshme pse humbin dorëshkrimet? Po, studiosët janë marrë me këtë anë të veprës, ashtu siç janë marrë dhe me siç tha profesoresh Lili, ka nota biografizmi të theksuar në poezinë e Serembes. Kjo ishte një tipari letërsisë romantike, romantizmit që ishte në të gjithë Evropën në atë periudhë, kulti i ndjenjës, kulti i dashurisë, kulti i natyrës, edhe ky ishte i prekur nga këto tema tipare të estetikës së romantizmit. Kur vjen puna tani, lektisja pas një dashurie, kur janë në Brazil, përballja me varrin, kthimi andej, aty ka dhe një dashuri tjetër në oborin e Don Pedros në Brazilit. Pastaj kthehet, thonë që në Marseille, aty ku ka zbritur nga Ania, aty i kanë humbur parat, dikush e ka vjedhur, s'ka ka qenë, përgjithsisht e ka ndjekur, e ka goditur fati këtë njeri. Edhe në jetën e fizike, po edhe në shpirtërore. Ky ka pasur prirjen për të qenë pak i vetmuar, pak i izoluar, pasur prirjen për të qenë në konflikt me realitetin, për të mos u pajtuar, për të mos ta gjetur veten në jetë, në shoqëri. Dhe duhet të vijin me këmbë tani në Itali, po bashk me vete, sigurisht nuk i kanë humbur dorëshkrimet, se ku ka fjetur, si ka fjetur. Të nishtë në Marseja me këmbër të ardhur, ka ardhur dikun në një qytet italisë, nuk e di, ka qenë aty, ka qenë një tjetër figurë
arbreshe Dimitër Kamarda, i cili ka dhënë biletën për të ardhur deri në deri në vendlindje. No, mirë po, gjithë kjo peripeci, qoftë vajtjet në Brazil, jetë të razuar atje. Po, mos vinte më pas, gjente e fshatin të rënuar i këtë. Thonë ka pasur drama. Po, po. Ka thonë ka pasur përkëtime. Një psalme dhe Davidit toni bandë me vete i ripunonte. Thonë ka pasur poema të shkruara shqip, të shkruara italisht, të përkëtyra prej ti vetë. Pra, mendohet që kanë humbur dorë shkrime. A që e vërtet është kjo, sa që ai nuk arriti kur të botoj veprën e ti të plotë, dhe studiusit kanë gjetur vonë në bibliotekën e Kopenhagenit disa dorëshkrimet të ti, të cilat më vonë pastaj i kanë komentuar me ato që ka botuar një piti i Kozmos Ereme në 1926, kur poeti kishte vdekur me kohë. Botimi i parë, për herë të parë. Ai një parë botimi i plot, mund të thuash, s'është i plot, por ajo është më, për atë kohë ishte më përfaqësuesja e tij. Pra, çfarë shkroi Serembe, poezi, poem, dramë? Po, kjo është për cilin për krijimtarin. Ai e krijonte duke ecur. Në vinte në mënyrë shok, ndër njerëz, ishte improvizonte. Një interpretim. Edhe humbiste. Edhe i mbani njerëz dhe registroni. Disa bile kanë janë që këngë që i ka kënduar. Ai ka pasur një hapësi për të improvizuar me shok, me miq, i bënte këngët aty për aty. Thonë që Dominik Maurit e pa, ishte një personalitet arbresh, ai ka bërë dhe komente për Divina Komedie, për këtë komedinë ujnore të Dantes. Ka qenë personalitet arbresh, intelektuar i lartë. E pa dhe aty, për aty ja bëri poezin. Po e sonet. Dhe ata që din, për shembull, që se çfarë tingëllime, ose le kërkon, bështi teknike kërkon, për sosjen teknik, dhe ta bësh të improvizosh, flet që ky njeri ka pasur kapacitet e krijuese jo të talent. Po, por për të kuptuar më tepër nga vargjet, le të themi kështu, të Zef Serembes, do të ndjekim disa interpretime të vogla, të shkurtra, do të ndjekim tani është momenti për të parë të parin, përpara se të ne nisnim këtë bisedë në studio vetëm pak minuta më parë, studentja Joana Hoxhallari ka realizuar këtë interpretim që do të ndiqni tani nga krijimtaria e Zef Serembes. E ndjekim dhe kthehemi në studio. Ikti ret, e qeli u hap, i stolisu rilje shëgzon dhen. Zemra ime, thel dë gji, një det hjel me shmbitet. Unë, te moti të shkoj, se shti e një shkjep, për me mbuluar gjithë kujtimet e ti. U prirem, e rehjet vrej. Prirem, kamali e kadeti. Tu e ecur, kujtoj andrat e para. Ja vite fushave që zemrën më ndiznin. Me shpresat e reja, jo më. I dëshiroj si aherë, kur zemrën e kisha plot hare. Aherë, kjo gjithësirë si mali për mua, i mbitur rijat e areja e madhe, friti vorea me bore shi, nga sera e Kristë të segër gjymoj, edhe rufeja që ra këtena, më dogji mua të zin. E hadhit e areja më ran, te lumi që mi muar, e kjëndrova, si trungu që ri, për kundruar lëdjelit, i zi kjëndrova. Rojta, siguri i ljumit, që s'pyet se ku sheqan. As një dashurit e gjiri me lullëzojti, në mënda, as një noherit, e as një puhisë e lëmoj e kurmin tim. Dhe që atërën dit, një ilë mu afrua, si shilë, por një vajzë, faqe bardhë e hjelmuar, me dësy të lipsar, shpirti i gjakë në më tërbulloj, si ujtë e detit që një ajër i fort të frinë. E zemra ime u zgjua, e u lahtarisë më malë.
E pra ju ndoj që të interpretim nga studentja Gjoana Hoxhallari, profesorë për ta sqaruar nga janë shkëputur këto elegji. Poezia elegji, një nga poezitë më të bukura të Zef Sarembes, dhe mua më duket të kot të flasësh për poezinë pa ndjekur dhe një interpretim të këtij autori vërtet të veçantë të letërsisë arbreshe. Është një nga poezitë më të bukura elegji, që bashkë me poezitë për shembull Kujtim, Natje, Kriqi, Kangjell Gazullore, Fati, Fytyra Ime, e të tjera, përbëjnë në këtë specifikën dhe individualitetin krijues artistik të Zef Sarembes. Kush e ka dëgjuar dhe pa interpretim ose ndoqi interpretimin, sigurisht vuri re një frymë elegjake që ka poezia e Sarembes, një frymë, po themi, jo vajtimtare në sensin tradicional dhe folklorik të fjalës, por një legjit tipike poetike që e transmiton ky poet dhe ky individ i shqetësuar. Por vuri re pashtu notat e altruizmit, është një lloj vetë sakrifikimi që uni poetike vë për hir të së dashurës. Është një poezi që ka pikërisht motivin erotik në qendër dhe madje Sarembe në këtë poezi, në këtë po themi bërtham poetike afrohet me Lazgush për Adecin. I këndon shumë më tepër ndarjes, mallit, trishtimit me këto ngjyra, ngjyrave të errta, po themi pesimizmi ndihet shumë në këtë poezi, duke afruar me Lazgush për Adecin, madje duke i hapur portën, mendoj letërsisë shqipe, bëjmë pjesë e një pjesë studiosësh që mendojnë që me Sarembe si hapet të dera jo vetëm letërsisë moderne shqiptare, por edhe simbolizmit shqiptar. Do të thënë ka shumë elemente simbolizmit në poezinë e Sarembes. Kjo formë e asonancave, melodizmit, një formë tingullore e renditjes dhe bashkërendimit tingullor të vargut që afron poetikën e Sarembes me simbolizmin. E qartë. Profesor, ne në fakt e theksuam që ka qenë nipi Cosmo Sarembe që në Milano në 1926 bëri përmbledhjen e të gjitha krijimeve të Zef Sarembes me titullin Vjersh. Por, veprat e ti më të njohura, cilat janë? Po, a i me gjalljet e ti ka botuar këngë thot italishte dhe shqip të përkthyera, është një botim i pari ti. Balad lirike më pas. A i pasaj ka botuar një tjetër vëllim, përsëri, një në New York, është botuar me sonetet e ti. Është ajo balada pasaj ose poema ushtari Soldato Reduce, ushtari i ri këtyr. Në më dhe, tre kanë qenë veprat e ti të botuara me gjallje. Pra, këto, si do këtë tjetë, ato kanë kryuar të arbreshet zunë vënd me njëherë. U pëlqyë si shkrimtarë. Dhe u quajt në shkrimtarët e mirë të kosti, ki arriti një emër, me gjithë se Sarembja po thuaj se nuk ka jetuar plotësisht, sepse ka qenë njëri që gjithmonë është mërguar, ka shkuar jashtë, është këtyr, është rikëtyr, si doj këtë tjetë puna, këto poezi, pas të ka shkuar poezi për shumë direkt italisht. Një karakteristik tjetër e ti është këtë ka poezi fetare. Edhe shqipë edhe italishtë. Ne dikur e kemi quar këtë krizë misticizmi që kaloi poeti, po në pak poeti ka qenë tipari poetve romantik të jenë fetar, të jenë dhe mistik, të arratise në thellësit e pa njohura të fesë, të mendimit fetar, të teologjisë, të besimit e këzotit, arratisja bashkimi me zotin, ka bjesh direkte për shënëmërinë. A vjersh natë, ku do të verë të yjet e qiejt. Kjo ishe... Fati, kryqë. Unë duha të theksim pak detajet. Ka poezin zotit, një poezi gati si thonë si demoni Lermontovit, sepse është poezin në kuptimin e një tronditjeje, revolte edhe një ngashërimi demoniak, i fort. O zotë, plandosur, unë jam në fund të mjerimit. Ka qenë poet vërtet i toneve të buta, të embla, elegjake, me ngjyra, me drita, me tragizëm në lirik, po ka qenë një kosishtë dhe poeti toneve të forta në dhimbjen e ti. Nuk është ajo dhimbja vajtimtare, do më thënë, prej Qaramani. Ka qenë poeti fort. Tani, në poezinë e Sarembes, kryesisht tre janë motivet që kryesojnë. Unë duhet të flasim pak për motivin patriotik.
I pari është shkruar në moshën 16 vjeçare, në mos gaboj. Po sikur ta na shkaloj motivin patriotik, sepse Serembe nuk mbahet për motivin patriotik. Dakord, por motivin dua t'i sqarojmë pak. Është motivi patriotik, erotik, mediativ, kështu që mirë re. Po, për t'i kapur më radhë. Qartë, qartë. Ndoshta për dëgjuesin dhe shikuesin kanë interes. Ne do të ndalemi më tepër tek motivi. Ajo ishte, shikoj, ishte tham, që ka ishin një regjistër tematik që përgjithsisht rilindasit e kanë ka variuar sa tek njëri tek tjetri. Për shembull tek poema, poezia e gjatë në formë ode Elena Gjikës, që ishte një princeshë rumune me origjinë shqiptare, e cila i ka dhënë dhe një letër rekomandimi për të vajtur në oborin e mbretit të në Brazilit, në San Paulo, ai ka kushtuar aty disa nga temat historisë, del tema historisë kaluar, të labishme të shqiptarve, del thirrja, Len Tina Udhiq, tema e flamurit, tema e ngritjes në luftë. Ky ka qenë poeti kushtrimit i drejt për drejt, jo si Derrida indirekt, që joja tek erdhi dita e arbrit, thot diku do e mos do vdesim në shtrat, në mos rënqim në prak të shtëpive tona duke luftuar, zbardhuan anijet dhe u zhdukën. A pra e ky thot ngrihemi, në aprin në luft, pra është një poet i kushtrimit të drejt për drejt tek poema Elena Gjika, aty përmendet për ajo tema e heroizmit, e vajtjes në luft, tema historike, figura e kësaj që është figurë ndriçuar si grua që e ndriçu se situashe e frimëzimit, e historis, e adhurimit. Pastaj tash është Alite Pelenasit, një që ka edhe mizor, ose sa shpresa ngjallë ti, edhe i zgënjues, po dhe një figurë shumë e fortë. Ose figura Koroneut, a ishtë një sonet, është një hero i atyre ishujve grekë. Psara, Idra, Mjauli, dalin disa figurat të bubullima, dalin disa figurat të revolucionit grekë, që boqari e tjera, tjera. Pastaj është figura që e këti Domenico Maurit, ose figura e Pjetër Iranit. Më tepër janë figurat që kanë lartësuar arbreshët, kanë dashur të mirën e arbreshëve në kuptimin si kolektiv arbresht, i arbreshët për shemë nuk i doje shërbetor, po trima, punëtor, për ka qenë i ka rrahur pak dhe nga tema e asaj e shoqërore, sepse ka qenë përgjithsisht për ta emancipuar vendlindjen e vetë, për ta quar më përpara, për ta shkëruar. Duhet ta sqaronim edhe këtë, profesorë. Dakor, por po, ne do të kthehemi tek pjesa më e bukur e Serembes patjetër. Ta themi direkt. Nuk është ajo që shuhet. Është një traditë në letërsinë shqiptare, në tekstet shqiptare, që thon motivi patriotik. Po pra, për hir të traditës së bukur. Mirë, ne do të shkojmë në publicitet tani dhe më pas do kthehemi në pjesën më të bukur të Serembes, cila ishte dashuria e Serembes, e gjitha e pasqyruar në krijimtarinë e tij. Publicitet, kthehemi pas pak në pjesën e dytë të Pantheon. Shkova të parët vjet me shumare, e jeta më diftua si pasqyr, e kjeshe i qjeli, e më kjeshe i kydhe, për para meje, mos gjenja mirë. Nga mali u vre, dhe egrë të zgjëmojti, u prera e parë se kishte pika pjotë. U hape zezare dhe mua më mbulojti, e pra kështu më mundi e keqja shqotë. Shkova për pyllë dhe një përua, a këty i mjeri i tërë shkjora. Në buzë gazi e në zemër mali u shua. E gjitha vite gjelës, ashtu bora. Era më mori shpresat dhe vanë. E me gërshërë vëpsia më pretë. Ljullet e gjelës time gjithu thanë. E fati më përzë, e më bëndë shkretë. Ja, dhe kemi në pjesën e dytë emisionit, në emisionin Pantheon, po flasim për Zef Serembe. Flasim tani për motivin erotik. Cila ishte dashuria e këti poeti? Dashuria reale e poetit ishte ajo që sa po e tha më parë, është një dashuri jetësore, një dashuri mes dy të rinjve,
e cila për hir të fatit dhe të mërgimit ekonomik të Vashës u ndërpre. Unë besoj që ky është, si thua, edhe karakteristikë e poezisë erotike të Serembes. Te Serembi këndohet më shumë mallit për të dashurën që është e larguar, ndarjes, mundësisë për ta parë dhe kujtimit si e shkuar, e gëzuar dhe e sotme e trishtuar. Si një autor pesimist, tek të cili më shumë më shojnë notat dhe ngjyrat e errta, ato ngjyra elegjake, pesimizmi, altruizmi, vetmitari, sesa ngjyrat e optimizmit. Dhe në këtë kuptim, unë dua të ndalem pak në interpretimin e Serembes, për cilin kritika jo në një periudhë caktuar të historisë së vet e ka keq interpretuar poezinë e Serembes. Jan dy motivet kryesore, përveç motivit patriotik që është interpretuar mirë, besoj, sepse tradita aty ishte vërtet e mirë, motivet e tjera, motivi erotik dhe motivi mediatik, ti që juve e përmendët janë keq interpretuar. Pikërisht këto element që afrojnë artin e Serembes me artin evropian janë marrë si mungesë dhe dobësi të realizimit artistik të poezisë së Serembes. Pikërisht pesimizmi, ngjyrat e errta, mundësia për të mos të takuar të dashurin dhe të këndosh pikërisht ndarjes, mungesës, boshllokut, të gjesh kënaqësinë pikërisht tek shtetimet nëpër yje dhe nëpër qiell, janë marrë si mungesë artistike dhe si dobësi artistike. Madje edhe në shkollë, kur un kam qenë deri në shkollë të mesme, poezia e Serembes, motivi erotik është keq interpretuar në këtë formë. Prandaj edhe lexuesi në një farë mënyrë e ka dashur më shumë Serembën ta shohë si profilin e poetit patriotik dhe të rilindjes të romantikut tipik patriotik, se sa këtë profilin tjetër që e veçanëson dhe i jep originalitet krijimtarisë së tij, motivin erotik. Nga ana tjetër, dua ta them dhe këtë gjë, nëse Serembe nuk është autor që ti kërkosh sa vepra ka shkruar dhe cilat janë veprat e tyre. Është një autor cilësor, një autor që ka lënë pak krimtari, por shpesh e pakta është cilësore dhe shumëta nuk është e barabartë me të cilësishmen. Autor është një autor jo sasior, por një autor cilësor. E vërtet. Profesor, kënga e mallit të parë, kur është shkruar? Në moshë shumë të vogël. Shumë të re. Ajo po prit gjegje vashkë të kanë gjele, është bukur por si dele, gjegje vashkë kanë gjelën e parë që ta sjell një djarë bular. Vetëm 14 vjeç. Bular. Kjo është në arbriste ose por thotë kjo zemër u gëzua kur një vash, siç e thot ai, u buthtua, kur të shesh ajo skonte, gjithë rruga ndriçonte. Është një poezi e shkruar edhe naive, edhe e shkruar me mënyrën për t'ju drejtuar një vajze edhe për t'ju lavdruar pak përpara saj. Dëgjoje këtë vajzë, domethënë ti vajzë një këngë të bukur. Tani ai e ka është nga këngët e para, është në kish, është në fshat, jepet një mjedis fshati, afrohet vajza, ndriçon gjithçka, tingëllon dashuria. Dashuria tek ai është një vërtet shumë mirë e thalili, sepse njerëzit kanë kërkuar që jo domo një ndjenjë pesimiste, një ndjenjë e rëndë, një ndjenjë e smur, nuk është hiç e vërtet. Ajo edhe kur është shumë e trishtuar, ai e ka parë atë si një pjesë të jetës, pjesë jetësore. Dashuria tek ai nuk është në kuptimin ai dashnori, në kuptimin që i këndon të dashurës. Jo, është një ndjenjë shumë jetësore, shumë e thellë, edhe në dhimbjen e saj, dhe në pikëllimin dhe në humbjen e saj. Ka humbur një diçka e madhe. Nuk është ka humbur një kështu, një dashuri. Është një ka humbur një jetë, një fat. Pa. Ama është i plotë si ana tjetër, me që më përmendet dashurinë e parë, do më që është e butë, por si dele ajo, kanjele është këngë, arbërisht. Ka një gjë që aji ka gati naive poezinë e ti të dashurisë, sepse ka me kaj detaje, e thot, unë të falem bukuri, është pak si ato kavalierët në njerë, por edhe është direkte, pa që janë të përshkruara me ato si gjavide, si merçane, si frutat, fytyra e saj është ndarë me gërshet, e ka hundën të drejtë si qiri, ose unë miku kjo ditë se së pash ty, se nuk qesh i buzat tënde, no, ta shikosh, ta lezosh, ajo... është pak përshkruar. Është shumë naive, pa është ama shumë konkrete, edhe shumë e ngrohtë. Në qofë se dashuri për shumë dederat, ose këta ishin për ca vajza, ca princesha, ose qofë se dhe kënge kalogres, ishin pak si... ishin të largë këta. Këtu është një dashuri e gjallë, është konkrete, është një objekt i drejt për drejt. Dhe këtu poeti, do më të në ka qenë, jo aq i ftohtë,
përkundrazit me naivitetin, me dritën e tij është një poet që është i brendshëm. Po, ne do të ndjekim tani një insert për ta kuptuar pak më mirë cilat janë tre dashuritë e Serembes, duke qenë se jemi tek poezia erotike. Poeti Zef Serembe pati tri dashuri të mëdha: atë dheun, vashën dhe natyrën. Mbi bazën e këtyre tri temave të mëdha, ngrihet edhe klasifikimi i ligjërimit lirik të Serembes. Siç na është njohur, Serembe ra në dashuri në moshë re me një bashkëfshatare të tij, e cila më vonë u shpërngul familjarisht në Brazil dhe vdiq pa kohë pas arritjes atje. Për këtë vash ai nuk do të resh së shkruari gjatë gjithë jetës. Kështu, ai mediton për jetën dhe për fatin, për femrën dhe për mallin e parë, për dashurinë dhe për vdekjen. Në këtë nivel të të ndjerit dhe të të menduarit, vasha e tij duket sa e afërt, aq edhe një figurë abstrakte e dashurisë, që nuk lidhet as me kohën dhe as me vendin, por bie përgjithnjë në shtratin e përjetësisë dhe të paskajsisë. Ajo nganjëherë kap misteret e Mona Lizës, e herëherë kadencat e këndimit të Laurës së Petrarkës. I zhytur në këto dilema të thella të mendimit, Serembe do t'i këndoj zonjës Lule. Ishte ky insert i koncentruar për të kuptuar pak sa më tepër e më konkretisht rreth poezisë së Serembe, sa ana subjektive tre dashuritë e tij. Ku qëndron spontaniteti i Serembes? Studiuesit kanë cilësuar vërtet si spontan në poetikën e Serembes, edhe mënyra e krijimit në mënyrë spontane, shpesh në përfesta, në përmbledhje mes miqsh, mes shokësh, në raste gëzimesh, është pikërisht mënyrë e krijimit spontan artistik. Dhe nga ky spontanitet në një farë mënyrë ka ardhur dhe humbja e dorëshkrimeve të Serembes, humbja e një pjesë e krimtarisë së tij, dhe nga ana tjetër është ruajtur pikërisht ky element rastësor i spontanshëm që gjendet në poetikën e Serembes. Por dua të them që dhe për hir të këtij spontaniteti ndoshta Serembe lidhet edhe me krimtarinë popullore. Dy janë modelet kryesore të poetikës së Serembes. Është modeli popullor, janë një sër poezish të modeluara sipas modelit ton folklorik dhe popullor, dhe në një farë mënyrë këtu lidhet me spontanitetin, por ka edhe një model autorial, një model tipik serembian, po themi, një model tipik të lirikës autoriale moderne, që e veçanson dhe e bën shumë të veçantë lirikën e përgjithsisht lirikën e autorit, por në veçanti lirikën e tij erotike. Spontaniteti po ashtu lidhet edhe me muzikalitetin e poezisë. Studiuesit kanë në vënë re që ndoshta një pjesë e mirë e poezive, duke u krijuar në raste festash dhe gëzimesh familjare, miqësore e tjerë, shoqëroheshin dhe me instrument muzikor. Dhe po të vëmë re, të bëjmë një analizë fonemore të krijimtarisë të Serembes, vihet re që muzikaliteti është ndoshta elementi fort i poetikës së tij. Sidomos e këto figurat e bukur të ngëllimit, të asonancat, konsonancat, aliteracionet janë një element dhe një formë ligjërimore e hasur që po ashtu japin muzikalitet dhe melodizëm. Po, duhet të jemi tek këto. Figurat stilistike më të përdorura tek Serembe. Dhe këtu përsëri do të mbanim kontrasti, antiteza, metafora. Është autori kontrasteve që lidhet me ato që ju thash më parë, midis së shkuarës së bukur dhe asaj dashurisë naive me fshataren dhe të dashurën dhe të sotshmes së zymt dhe të errët, që ndërtohet shumë bukur si një kontrast çiftesh antonimike, si dy realitete të cilat përballen dhe përplasen në formën e kontrastit me njëra tjetrën. Por për mua është shumë i rëndësishëm simboli, Serembe është një autor i simbolit. Ylli, po ju them, është një figurë simbolike në krimtarinë e Serembes. Është po ashtu figurat e bukur të ngëllimit, krahasimi, personifikimi. Po, ka dhe këto figura të tipit të popullor si krahasimi, epiteti, metafora, enumeracioni e tjerë. Por, e kundërta e Serembe spontan është Serembe, po themi, i komplikuar, ose Serembe që kryon tingëllimin. Po, duhet të pyes profesorin për këtë rreth temperamentit të Serembes. Njihet sa original, por edhe i komplikuar, a? Çiko, ka një tipar që ndonjëherë neve nuk jemi thelluar në biografinë e shkrimtarve, dhe ka në shumë kultura, ose letërsi, biografi të cilat nuk janë vetëm, ose monografi të cilat janë me biografinë e një autori, jo me monografi për shembull për veprën, për poezinë, merret me biografinë. Ne nuk kemi një biografi të Serembes të saktë, biografi jetësore.
Pastaj, me qenë se jeta e tij ka qenë shumë e ngatëruar, me udhime, me peripeci. Po, për të shkuar në Brazil, shkalonte në Itali, ne me peripeci. Ne këtu pastaj mund të spekulohet shumë lehtë. Po, e vërtet. Por e vërteta është që poeti ka qenë një njeri me një jetë vërtet të të lënduar. Si tu është të plaguar. Pa. Ai, deri sa niset të verë, kaloj detet e këtu unë, si qikën atëre me muaj me dëvarë, dëverë që koj varin e së dashur, pasaj atë jetë verë dë ngatërojë dhe një oborë, atje përsëri ka, është një njeri që nuk e shetë vete në një oborë, ka një dashuri aty me i princeshë, pasaj ngatërojë të keqë atje, ikën atje, humbet veprat. Por, në një herë, fatkeqësia, tragjikja, është shprehje edhe një ndërlikimi shpirtëror. Në njërë shkrimtarë dhe poetet në veçanti, si kur e kërkojnë me qiria të fatin e keqë për të ashtëndruar në poezi. Atë jetën e ndërlikuar për të pasur një artë më të plotë, më të pasur. Se nuk është poeti i studios, i laboratorit, si to është poeti që ka e studion, a ishtë poeti jetës, edhe duke ecur e duke shkruar, duke jetuar një tragedi dhe duke këtyrat në poezi. E se vërtet që në futet një jetë, për shumë, është midis njerëve, midis gëzimeve, po do vetmin, nuk do izolimin. Në njerë kalon pasaj edhe situata krize personale, derisa fundi thonë është në çmendin. Gati të gjithë pajtojnë që fundi është në çmendin. Sigurisht që një jetë të tillë me peripecisi që ka pasur ai, fletë për një karakter pra të lëkundur, të letë plagosëshëm. Por ishte edhe një kulturë tërë e poezisë romantike, sepse duhet dim që në këtë poezi ka analizë dhe psikologjisë, ishte profesoresha në psikologjinë e një dashurijet, të vetëmis, të gëzimit, të trishtimit, të pikëllimit, të zhgënjimit, të vdekjes. Po, këto situata ku përthyjet poezia e tia, janë të një psikologjie në njëherë që vetë vetiu kërkon një jetë me këtë loj prirje jetë, të prirjesh nga këtë jetë, ta kërkosh me qëri këtë loj jetë e të të shkruash. Këtu është ndërlikimi ti, po ama mësarojmë, është një poetë si Giacomo Leopardi, që ka motive të tila në Itali. Janë poetë si Lamartini, po ka pasu psikologizmin e ka pasu Petrarka të zhvilluar të këngët për Madonna Lauren. Është një analizë të gjitha momenteve të ditës të regjistrave të ndryshmet të kthesave që ka shpirti, që ka momenti, që ka java, që ka dita, që kanë kujtimet, që kanë përjetimet, që ka në pastaja kalimin në qasë e jetësore, kalimin kujtes, dhe gjithë këj filtr i matë e ka bërë një poezi me të vërtet të pasur. Shumë të pasur, vërtet. Është nga pasurit më të mëdha që ka lirika erotike shqiptare Zefse Rembe. Po, ndjekim dhe një tjetër interpretim të studentes dhe këthejemi në mbyllin e emisionit, pas jemi minuta dhe fundet. Vashir plot, ku je, ku ri, ku breth, që ndëren, që pandehen, që kërkon, zemrën ti nga e kjellën, ti nga e dreth, e bukuriza jote, ku gëzon, e njohë se frim puhia, nga deti i gjërë, e më sjellë përgjigjen do njëherë, fanariti djeli e përëndojti, e hënza u bëthua si e hjelmuar, gazi i njerëzve, vate, erdi, shkoj, e gjithë kujtimet ven e kjena ruar. Uroj dhe nënk ndjej, si mali vjen e në gëzon të jeta. E nda artë mali, sa mëri të thella më bjen të zemra, e ronin më nëzin. Largë kjofshin nga unë, nina të thella, të hangimi tim se u dhën krejt e din. Ki kopsht i bukur, ki raht i shkret.
mos ljot e shërime për mua fjet. Kthehemi përsëri bashkë në studio në pjesën e fundit. Nuk e di, kishe diçka për shtuar në vijim të fjalës profesorit? Në vijim të bisedës dhe të frazës interesante që bëthoshte profesor Sadiku. Në fakt, krimtaria e Serembes ka pika kontaktit të forta, do me thënë dikime edhe nga krimtaria e autorve europian, mësë shumë të atyre italian. Për shumbull nga Leopardi, është një poezil infinito ose pafundësia e Leopardit, të këtë cila o studiusit gjenë shumë përkime me krimtarinë e Serembes, por ka përkime po ashtu edhe me Alfierin, me Foskolën e të tjerë. Dhe fakti, i kultivimit të tingëllimës, një formë poetike vërtet e veçantë që kërkon në po themi ushtrim të mirë format për ta lëvruar përmes një gurtësimi se është një formë shumë klasike e lëvrimit poetik, tregon që Serembe jo vetëm ka qenë një autor spontan, por dhe ka lexuar dhe ka udhëruar autor dhe shkrimtar të mëdhej europian, botëror dhe italian. Prandaj unë që kur thash në fillim Serembe është një derë e hapur e letërsisë sonë arbëreshe, pas Deradës kuptohet me letërsinë italiane dhe me letërsinë europiane. Dhe pikërisht ky autor sa lexohet sot, çfarë vendi zë... Kjo është të vërtet për të diskutuar. Autor të tillë si Serembe për mendimin tim hyn të glerat kanonike, nëse ndajmë një të njëjtë mendim edhe me profesorin, tek autorët kanonik të letërsisë shqiptare, të cilët vërtet shkolla si institucion i rëndësishëm i përcjelljes së njohurive, i përcjelljes së poetikës së tyre, të artit të tyre duhet të ushtrojnë ndikimin e vet për t'ia dhënë brezave. Do të thotë që Serembe duhet të jetë një autor që duhet përfaqësohet në tekstet tona shkollore, në mos të shkollave nëntëvjeçare të shkollës së mesme. Është një autor që bëhet vërtet neve në fakultet e bëjmë Serembën, bëjmë 2 orë leksione dhe seminare me sistemin bachelor, e prekim edhe në studimet master, pra është një autor që vërtet lexohet si leximë institucionale në shkolla, në programe shkollore. Se sa lexohet nga të rinjt sot, sa lexohet nga ato që e duan poezinë, për mua Serembë është një autor që duhet të këshillohet, është një ftesë shumë e mirë leximi i krimtaria e Serembes. Por me kujdesin që Serembe të lexohet në arbërisht. Për mendimin tim Serembe është si çdo autor tjetër, duhet lexuar në origjinal, në tekstin origjinal, dhe janë shumë të mira ato lloj tekstesh dhe botimesh poetike të cilat kanë në njërin faqe tekstin arbërisht dhe faqen tjetër të shqipëruar ose të sjellë në shqipen e sotme, po themi, sepse kemi pothuajse 100 vjet nga krimtaria, nga 1926 deri në sot, sigurisht që gjuha ka evoluar për të parë ndonjë, për të kuptuar ndonjë stilem, për të kuptuar ndonjë figuracion, ndonjë ngjyrim poetik etj. Por sigurisht që Serembe është një autor që të fal kënaqësi estetike dhe nëse ne duam të lexojmë letërsinë për kënaqësi estetike, Serembe duhet lexuar, besoj. Profesor, gjurmët e Serembes kush i ndoqi më pas? Kush i ndoqi? Shiko, është poet që në përgjithësi poezinë e tij, për shembull të dashurisë ose të asaj të kushtrimit, pra dhe ndoqen shumë rilindas të tjerë. Për shembull Çajubi ka qenë ata që ka qenë për një për shembull të ngritur në luftë. Për të luftuar për kushtrimin, ka pasur temën e vet. Ishte arbresh pastaj mund të themi që poezia e tij e dashurisë është shumë e ndërlikuar dhe ai aty është specifik, është i veçantë. Pati për shembull Lazgush Pradeci një dashuri tjetër, po ajo është në kushtet e një modeli tjetër të shkruarit, është modeli i Lazgushit, sa nga poezia popullore shqiptare e jugut të Shqipërisë, sa nga poezia e botërore, edhe është një poezi pak a shumë kalorësore për dashurinë. Ky e ka më jetësore. Me situata më të prekshme dhe më të drejtë për drejta Zep Serembja. Për mua është një poet pra që në qofë se në motivin në patriotik undojtë po thuaj se deri vonë, sepse kjo ka qenë një tem që në Shqipëri është levruar deri të Adipo Drimja në Kosovë, për shemë shumë autor ka pasur tem Shqipërin, patriotizmin, Shqipërit në përgjësi, ata që kanë qenë sidomos jashtë kufive dhe kanë pasur për shembull zemra do plasit mua në gjih, helmuar do vdes në ky dhe dergjem në katun në vetmi, dua të vi mbas detit ku është Shqipëria etj etj. Kjo ka qenë një temë që të vëmë te Shqipëria është ka si motiv. Kjo te kosovarët, te arbëreshët e Italisë sot motiv i huaj në një vend për të ofruar në një vend tjetër. Tema e dashurisë si thash është temë e veçantë. Ajo përtheqje si lexohet, sa lexohet, unë bashkohem që poet si Serembja duhet të kenë botime speciale,
ndonjëherë botime shumë të vogla, ndonjëherë botive në ato që quhen e-book që janë sot në për këto, që më njëherë të recituar nga aktorë të mirë, sepse janë autorë që me siguri pëlqehen. Po, nuk janë autorë që duhen futur atje në bibliotekë. Duhet të ditë si sugjeron. Duhet të ditë që një autor të tillë duhet dim të ja japim publikut, sepse është vërtet një vlerë. Po, besoj që dhe emisionet, edhe mediatizimi pak i këtyre fenomeneve letrare që kanë shkruar historinë e letërsisë son janë të domosdoshme, janë shumë të mira për të nxitur kërshërinë. Në leksione dhe në seminar një orë këtu për mua nuk do të mjaftonte për të pasqyruar gjithçka ka paraqitur Zef Serembe. Megjithatë, unë ju falenderoj shumë që ju kisha në studio, ishte vërtet kënaqësi. Edhe për mua. Edhe faleminderit shumë. Dashur miq, ishte Pandon për këtë të mërkur, ku ne folëm për letërsinë arbëreshe, referuar Zef Serembes. Ritransmetimi i emisionit do të jetë ditën e shtunë rreth orës 15:00. Mund të vizitoni faqen tonë në Facebook, po kështu mund të na shkruani në pantheonet@balkanweb.com. Lutakofshim të mërkurën e ardhshme.